A ka ndonjë personazh që nuk është dalë ende në dritë, por që keni hasur dikun në literaturë apo në gojëdhanat gojuare që është përmendur, por ende edhe pse kanë kaluar kohë gjatë, që ka dalë ndërkohë më vonë, shpesh herë din gjatë betejave ose OPP të dalin. Po ka që bje fjala, unë kam këto që thatë burimet e drejt për drejta kemi nga Hoxha nuk shiqi, që i ka lënë pastaj ato do shkrimet të cilat ka përgatitur në Tiranë profesori Maren Glendverli, dhe është një galeri e njerëzve më vërtet shumë me peshë për historinë, që për disa bje fjala dihet shumë pak, e për disa jo, të cilët kanë bërë emër, pra emër të madh në këtë periudhë, bje fjala krahas Avdylit, pra Avdyl Frashit, Imer Frizenit, Haxhizek, Suleman Vokshit, Ali Pars, që ishin drejtues të luftës. Pastaj vinë, siç përmenda, Jakupi, Qela, vjen bje fjala Nut Shahmani, Kadri Bajri Ruov, që ishte prap komandant herën e parë kur u thaj e dua mejdanin me 40 orë Marko, pra Kadria që ishte edhe në shtabin e luftës. Pastaj vjen Bilko Shehu, Murteza Akbatusha, Melko Bashulaj, pastaj vjen Mulla Jaha, po ashtu emër e njohur, Ajdina Kurtaj, Ali Kojaj, Rustem Uka, Nure Kurti, Kurt Aslani, ta veç ishin në betejën e 4 dhjetorit, ishin nga Nokshqiqi, Selman Bashulaj, Fazli Syla, Ahmet Rama, Halil Sharkinaj, Validema, Dem Bajraktari, Bina Kalia, një njëri po ashtu shumë i njohur pra në histori, Bina Kalia pra, pastaj Bes Nikola, Cël Nikaj, Prelus Gjoka, Kultom Prela, Gjelësh Nikshje kështu më radhë, pra për cilët do duhet bëhen kërkime, se më siguri kanë qenë edhe udhëheqës në ato shkallë të komandimit që thash, unë nuk i di edhe nuk e di kush i din, edhe janë gjasat që nuk i din gati kur shkrejt, edhe duhet bëhet edhe një kërkim pra për gradimet, pra deri te gradës generalit. Pra këtu pasaj duhet bëhen edhe kërkimet për Sanxhakun e Pazarit, apo jo që tash është i ndarë dysh nërmjet Selbisë dhe Malit e Zi, kërkimet nuk janë kryer krejt. Pastaj vjen Rafshi Dugaxhinit, pra edhe pjesa e poshtme, Hasi, Luma, Dibra, përveç Malçisë së Gjakovës, kalon në Tenikajt, pra që janë vijimësi e Krasniqës, pastaj Mërturi, e kështu me radhë. Pra për këto do punë. Profesor, si do ta kishi përkuvizuar epopejën e Nokshqiqit? Unë thash edhe në fillim, edhe kom thanë edhe në tubimin e 145 vjetorit, se vërtet në madhështi popujt mbështeten. Në madhështi në një brezi, cili do qoftaj. Dhe nga madhështia, pastaj krijohet idoli. Nga idoli, pastaj krijohet diçka tjetër. Ajo diçka tjetër kthehet në ideal, që brezat t'i përgatisish apo jo, për një ideal për cilin të tjerët kanë kaluar në shkallën e madhështisë.